Ju sonte keni mi afru 2/3 dyshe edhe të gjithë keni me fjet në ta. A do të bravo. Do t'i ndoni ata dy organa që ju kanë bet. A kanë bet vetëm dy organa, po? Po. Pa u ljog. Jo, jo, s'kanë bet vetëm dy arti, s'kanë bet një 3-4 në duke. A, okej. Ashtë organi imi. A ne, tjertë i largoni, veç dy keni mi përdorë. Po, s'pa i kam unë me fletë, ta që unë me... Keni me fletë krejt bashkë. Na i dënim tjetër? Po, edhe... Do bëkoni, që se rap ka mon që ndrifugën. Keni edhe në dërshkim në... Në sekund, në sekund, se s'kam përfundu këtu dënimet për juve. Sepse nëse njoni për ju shbën gabim, e dini që dënimet vlejnë për të gjithë. Antigona? Gur, të flasim... Mi ka pricu, të paguajmë ne këtë se shëf drejt, po... Ta shofin si ta pagu i miri. Sot po shkojnë gabimet dënim mas dënimit, dënim mas dënimit. Prejni parfimit, e hëngrën jorganat, e hëngrën banort pa cigare, tash kanë me fjaj krejt bashk, dënim mas dënimit. Po plus edhe ndryshkim keni në bugjet, se dje dëna me fol tash për bugjetin, apo dëna me fol ma vonë? Do të flasim ma vonë, po mundesh me tregu. E keni edhe ndryshkim për bugjetin, për fundimisht, bugjeti ju i për javën ashtë mosh vetëm 10%. Buk me sheqer, babi! Se nga biti luksi! Sinqerisht edhe prindri tanë kënë hangër buka sheqer edhe nuk e në vdek, mund të hamë edhe në një javë. Jo, me vdek, s'pjulloj me vdek, veç edhe loks nuk keni me bo. Ma si po doni me bo ajgare, jo? Boj me ajgare edhe na. Por zotin por, unë jem d'akord, ju kam thonë edhe mërë, edhe fat mirë. Miri nuk e ka problem, është kuzhinjar. Në është ta je në gjendje me pak produkte me bo. Me pak zhona, me mdjek muqë dhe zhona i mirë. Ashtu cilësohet kuzhinjeri mirë. Grek, e kemi edhe grekun këto banor. Përshëndetje banorë. Përshëndetje. Elare Greku. Po mdo këtë klevisit. Klevisit ja paska një zemra prom. Që tha, du të më rujt pa kushimin që ja për i kekene se mujna me ngell pa bugjet. Kështu që sinqeresht ngellet pa bugjet në këtë jo. Vajtë përshen. Du në mengu edhe të voglën ka nere. Në gënë edhe klevisin që apë thëtë. Keno! O, Greg! Po? Ja, futi me bërdzolla, di, për 200 veta! Se po që ja kështru luksit me t'molla, për di, në mishë, sa dush, hajte, grajte, që t'molla. Sjena në hotel tu, o, Greg, jena në svit, duhet me vujti qikët kështë vëllaj. E, po në hotel po, për duhet, jo, jo. Ka, ka, la, tu ka ca kofsha, ca fileto, jo, jo, po, kur po je puna që... Kur po je puna që po kini bugjet 100% për bërë një hotel, për super hotel. A bedin? Shtu që benoni pak edhe për javë që vina. A bedin se që e ngeni me 10% edhe tani kuku për juve. Dhe kjo është gjahë më e bugur se ka me pak. Nga mishi në petulla keni meshen. Kjo do në srej. Kjo do në mirë, besa. Urna? Edhe ki besim se do hama është më mirë. Edhe kjo është sfit shumë e madhe për mu, këtë javë. Edhe do shikoni se që do hamë, edhe me 10% ta premtoj. Ashtë më mirë, besoj që më një me hangur me 10% se di shka për duke... Po ta siguraj ju se për një nasmet, me 10% kemi për të hangur edhe kemi për të hangur. Mos ja baj gajlen se për më duke të burgën e kanë të mbushën alja me ushtime. Po thua?